Ardhja e Albin Kurtit i nxit të Duar Trokasin. Aktivistë kandidat për deputet nga lëvizja vetëvendosje i dolën para kandidatit të tyre për kryeministër të vendit këtu në qytetin e Pejës. E më pas e shoqëruan në ecjen nëpër qarshinë e gjatë. Vizita e parë është tek një shitësi rrobave. Kur t'i shfrytëzoi rastin, t'i tregoi këtij tregtari programin e tij për ekonomi. Ne në programin tonë kemi që bizneseve të cilët e shtojnë numrin e të punësuarve me një herë të ju zvogëlohet e të lirohen për tatimit. Ndërsa kandidatja për deputetin nga vetëvendosje Fatmire Kolçaku i foli diçka për partitë e tjera këtij tregtari. Teja ka vendos, kështu që tjerë dhe të pregaditën pak me shku në opozit, një 4 vjetë. Të entuziasmuar u panë edhe pe janë të tjerë kur hasën në liderin e vetëvendosjes. Dikush i dha edhe dhuratë. Kurti nuk u largua nga Peja pa takuar edhe Rukova si që e pristin në një salë. Këtu njeri u interesua për çështjen e demarkacionit. Albini pak ka shumë është i zonën, nuk i shkoj goja ka demarkacioni pak. Kurti e ka përgjigjen gati. 8200 hektarë janë tokë Kosovës. Qafa e Çakorrit, kulla e Zhlebit edhe komplet pellgu i lumit Bjelluha i përkosin Kosovës. Me kaq, duket se u mjaftua ky Rugovas. Kurti gjatë ditës vizitoi edhe dy ish fabrika në Gjakov, Metalikun dhe Elektromotorin. Pasi mësoi për situatën në të cilën gjendet Metaliku, Kurti u zotua se do rimëkëmb këtë fabrikë. Ne kemi paraparë dhe një fond sovran të Republikës Kosovës, i cili Agjencinë Kosovare të Privatizimit e shuan duke ia marrë të gjitha ndërmarrjet shoqërore asaj dhe ndërmarrjet publike e asetet strategjike, ashtu që të shëndrohet ky fond sovran në aksionarin majoritar në këto industri. Duket se kryetari i bordit i kësaj ndërmarrjeje, Reshat Gjoshi, u mbush me shpresa. Plani i vetëvendosjes është plan i shpresave dhe ne shpresoj mendojmë se me këtë plan ka gjasa që të riaktivizohet këtu. Por pak në dyshime u pa përfaqësuesi elektromotorit. Ky u njes nga vizitat e mëhershme të kandidatëve për kryeministër. Nëse nuk gaboj, Hashim Thaq që ka qenë ndër vizitat e para që i ka bo pas luftës të. A ka bo në ndryshe? Nuk e di unë cilë është arsyeja, mirë për ndryshime, nësë nuk kemi pa. Me gjithatë duke se diçka i theu mendjen. Nga ato shka unë dhe gjohë nga zoti Kurti, kam një përshtypje që do të mund të ketë.